Në Tiranë po bëhet kërdia me hedhjen e dherave dhe IKMT, institucioni që ka për detyrë kontrollin e territorit, duket se ka mbyllur syt. Pas denoncimit të qytetarëve, CNA solli këtë të mërkur një video ekskluzive që tregon se si periferia e kryeqytetit po shkatërrohet. Subjekte private dhe individ të papërgjegjshëm po hedhin dhera dhe inerte vend e pa vend, duke kthyer shtratin e Lumit të Tiranës dhe anët e rrugës së Arbërit në vend depozitime të palishme. Kjo situatë alarmante po ndodh masivisht nga ndërtuesit të cilët për të kursyer kostot po asgjësojnë ekosistemin e qytetit. CNA i bën një apel të drejtë për drejtë Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit si institucioni përgjegjës që duhet i kontrollojë këto subjekte, të verifikojë menjëherë situatën te fillimi i rrugës së Arbërit dhe përgjat Lumit të Tiranës. Është koha që ky institucion të ndalojë kamionët që shkarkojnë inerte pas një pengesë në zonat periferike dhe të identifikojë ndërtuesit apo individët që po kryejnë këtë krim mjedisor. Ky nuk është një rast i izoluar, ndaj IKMT duhet të zgjohet dhe të ushtrojë funksionin e saj në të gjithë kryeqytetin, ku akset rrugore, zonat e gjelbra dhe rrjedha e ujit po kthehen në landfille private dherash. Pyetja që shtrojmë sot përmes këtyre pamjeve është e thjeshtë: ku është IKMT dhe pse lejohet kjo masakër mjedisore?